E ftuar në Goca dhe Gra ishte Sara Gjordeni, e cila ka sqaruar të gjithë zhurmën që shkaktoi kënga e fundit e Bardhit, i cili thoshte se kishte ngelur pa punë pasi të gjithë më praktisën. Sara foli për vështirësitë e mëdha financiare që ka kaluar gjatë muajve të shtatzënisë, të cilat Bardhi i kishte shkruar në këngë. Bardhi ka pasur hite, ishte e pamundur ta imagjinoni në pozicionin e një djali pa lek, por kontratat e gabuara nuk është çudi të të lënë me zero. Kjo ka ndodhur me Bardhin. Kënga është shkruar në periudhën prill-maj, një muaj e gjysmë që nuk ka punuar fare, nuk ka pasur asnjë lloj burimi të ardhurash, vetëm unë punoja. Kam një familje që më ndihmon financiarisht, por Bardhi ka qëndruar si zotri dhe nuk donte t'ia zgjasnim dorën njeriu. Bardhi vetë si individ ka pasur vështërsi, por jo se nuk i kemi pasur ato kushte, kam pasur mbështetje nga familja. Dua ta ritheksoj se kjo situatë ka kaluar, Bardhi pati koncerte gjatë verës dhe nuk jemi më në atë situatë, disa reagime më kanë bërë shumë sens, tregoi Sara. Ajo u pyet edhe për ish menaxherin e këngëtarit, një miqësie ngushtë për krisjen e së cilës shumë fajsojnë Sarën. Sara u shpresa edhe Bardhi ka kërkuar llogari pas daljes për të gjitha deklaratat e tij. Ndër të tjera, Sara u shpresa bashkëpunimi mes Bardhi dhe ish menaxherit të tij nuk është ndërprer për shkakun e saj, por kanë qenë arsye të tjera në mes profesionale.